Qa ndodhi më herët qëtë? Të folë me një tezak e kam në Zvicër që atje në Cyrih është, edhe të folë për vetë qysh jeni, a jeni mirë, qa i keni punë, qysh po kaloni, e në dita niva si i ka dy djelë bineq. Djenë në vërtet kish linda e gruja e tina, po unë e sot niva. Thash, hajde më për hajr me ymre me na fok, isholla, thash, rritën me prinde, me shëndet, të ta binest. O një ke zhurëm atje shkej ke muzik, hallakom, shkej ke bam, bum, bam, këce ishin gëzu. Edhe nëse ka përfundimi muhabetit, ka dojna me ndërprej, a din thirrjen pi a bëj tash o, tezak. Thash, që ma naj fata po kam qef mi po djemt. Tha, që tash tha ti dërgaj. Kur po më vjen foto veç një djalë në foto, për kështu, thash, që po po për që po vjet tjetra s'ko. Për i shkruj, thash, o tezak, veç njënin ma ke dërgu, thash, ku është ai tjetri? Po du me po. Kur ma ka kthy, tha, o mu, ta po merr vesh si binesin, tha, dytë njëjtë duke, tha, që kam i ti që dytë. Falë,